Përëndosëm në këto momente tek Armand Bajrami, cili na një me detajet më të fundit, do duhet mbaj sot edhe seanca për rigjykimin e çështjes ish-ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri, mand, cilat janë zhvillimet më të fundit që na sjell nga seanca e sotme, u zhvillua ajo së pari? Denisa, pas disa seancës të dështuara, ditën e sotme, gjykata e posaçme apelit nisi rishqyrtimin e dosjes në ngarkim të ish-ministrit Brendshëm Saimir Tahir dhe të bashkëpandehurit të tij Al Çela, ish-drejtuesi i policisë Vlorës. Në seancë që ka nisur prej orës 11:00 ditës sotme, e cila ende është duke vijuar teksa ne po bëjmë të lidhje, prokurorët e SPAK këmbgulën edhe një herë dhe kërkuan deklarimin fajtor të ish-ministrit Brendshëm Saimir Tahir për akuza që e lidhin atë me trafikun e drogës, po ashtu edhe me grup të strukturuar kriminal dhe duke i kërkuar gjykatës deklarimin fajtor të tij për këtë akuzë dhe dënimin me 12 vite burg. Por për shkak se gjykimi ndaj ish-ministrit Tahiri është bërë me procedurën e gjykimit të shkurtuar, i kërkuan gjykatës njëkohësisht të reflektohej dhe ulja një tretës, pra duke kërkuar një dënim përfundimtar me 8 vite burg. E njëjta mas dënimi është kërkuar në konkluzione edhe nga ana e prokurorëve të SPAK edhe për të bashkëpandehurin e Tahirit, pra për Jael Çelën, për të njëjtat akuza penale, duke kërkuar edhe për të një dënim me 12 vite burg, që shkon në 8 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. Prokurorët, duke ju rikthyer edhe një herë procedimin penal që ka nisur që në vitin 2017 për zotin Tahiri, dosjes italiane të mbërritur nga Katania, po ashtu edhe hetimit bërë nga ish prokuroria për krimet e rënda, bazuar në dy procedime të mëhershme, një ndaj grupit Haxhirajve dhe një tjetër ndaj atyre grupit të Habilajve, konkludoi dhe sipas prokurorëve rezultonte e provuar, i thënë ata tre gjyqtarëve të apelit posaçëm, që zoti Saimir Tahiri kishte konsumuar veprat penale, pra të trafikut narkotikëve, por edhe të grupit të strukturuar kriminal. Sipas prokurorëve, nën petkun e ministrit të Brendshëm, pra zoti Tahiri kishte garantuar paprekshmërinë e grupit Habilajve. Në disa prej provave të parashtruara prej tyre nga ana prokurorëve, ata kanë pretenduar se ndonse nuk ka pasur dhe nuk është provuar të ketë pasur një komunikim të drejt për drejt mes ish-ministrit Brendshëm Saimir Tahiri, po ashtu edhe antarëve të grupit të Habilajve. Si pas prokurorve, ka pasur komunikime të ndërsjelta, pra antarët të grupit të Habilajve kanë pasur komunikime të vijueshme, të shpeshta dhe intensive me personat të afërt me ish-ministrin e Brendshëm. Njëkosisht, ata kanë pretenduar se familjarë të ish-ministrit Brendshëm kanë udhëtuar drejt Italisë në të njëjtin avion me Mojsi Habilajn dhe madje pretendimin se babai i ish-ministrit ka qëndruar në të njëjtën banesë me Mojsi Habilajn në shtetin italian. Një tjetër fakt i pretenduar nga prokurorët ka qenë edhe marrja përsipër e riparimit të një skafi që ishte në përdorim nga ish-ministrin Brendshëm Tahiri me nga Mojsi Habilaj. Por nga ana tjetër, vetë ish-ministri i pranishëm në sallën e gjyqit ka kundërshtuar me forcë çdo akuzë të ngritur kundër tij. Ai ka kërkuar të deklarohet i pafajshëm pasi sipas tij gjithë akuza nuk qëndronte, nuk ishte asnjë provë që të lidhte Saimir Tahirin me Mojsi Habilajn apo me antarë të tjerë të grupit kriminal të Habilajve. Tahiri para gjykatës madje duke i ndihmuar edhe një tabelë dhe me disa skica, me disa shifra të shënuara aty, një lloj siç ka bërë edhe gjatë gjykimit të tij në shkallën e parë, por edhe në gjykimin e parë në apel. Pretendoi para gjykatës se nuk qëndronte pra asnjë nga akuzat e ngritur kundër tij. Ai këmbguli se të gjitha akuzat janë boshe, se nuk ka pasur asnjë kontakt, asnjë takim apo asnjë marrëdhënie mes tij dhe antarëve të grupit Habilajve. Njëkohësisht, sipas tij, e gjithë lidhja e dy procedimeve të mëparshme dhe që konkludoi më pas me një procedim ndaj zotit Tahiri ishte e gjitha një lidhje mekanike e sforcuar, thaj, vetëm për të mbajtur në këmbë një akuzë kundër meje dhe po ashtu me një gjuhë të mbushur dhe me figuracion letrar, por edhe me ironi, her pas here zoti Tahiri këmbguli se nëse do të ishim pjesëtar të një grupi kriminal, duke pohuar se ish varësit e ti, pra drejtuesit e policisë Vlorës, kishin qënë iniciuesit e hetimit ndaj grupit Habilajve, po edhe ndaj grupit Haxhirajve, ishim i bie, tha zoti Tahiri, që ne antarë të një grupi kriminal akuzuam një tjetrin për të dërguar sot në burg. Dakor, falenderoj mand në përfundim të seancës, do të rikthehemi përsëri bashk, na jap është të tjera detaje nga çka ke mësuar nga seanca e cila vijon prej thuajse 2 orë gjysmë, por edhe nëse do të ketë një fjalë nga vet ish-ministri.